Një anije me 410 tonë eksplozivë është bllokuar në portin e Heraklios në Kret nga autoritetet portuale. Në bordin e anijes Andromeda, e cila vinte nga Turqia me destinacion Libin, ishin 8 antarë të ekipazhit, 2 ukrainas, 5 indian dhe 1 shtetas shqiptar. Anija kishte flamur të Tanzanis dhe u konstatua nga autoritetet greke duke lundruar në ujrat e Kretës. Ndërkohë, menaxheri i kompanisë Coasters Maritime, Theodoros Rello, e cila kanë pronësi anijen, ka deklaruar për një media lokale se në këto momente gjenden 410 ton dinamit në portin e Heraklios, i cili nuk ka eksperiencën e duhur për një sasi kaq të madhe lëndë të rrezikshme. Nëse ndodh në një incident, gjysma e qytetit do të shkretohet, duke krijuar kështu panik në qytetin e Heraklios. Pas kontrollit të ngarkesës u konstatua 29 kontejner me eksploziv donator dhe 11 tankera të mbushur me lëndë të rrezikshme. Për këtë arsye, kapiteni anijes Andromeda urdhërua të ankorohej në portin e Heraklios, i shoqëruar nga një anije patrullimi. Nga hetimet paraprake u zbulua se kapiteni anijes ishte udhëzuar nga pronari i saj për të ndryshuar rrugën për në portin e Libis, për të shkarkuar dhe dorëzuar ngarkesën. Në këtë vend është ndaluar shitja, furnizimi, transferimi ose eksporti, direkt ose indirekt i pajisjeve për shkak të embargos. Antarët e ekipazhit janë arrestuar. Rasti ka kaluar autoritetit kompetent të luftës ndaj pastrimit të parave dhe atij kundër terrorizmit.